Ligji për gjuhë asesi të publikohet në gazetën zyrtare. Shqipja është bllokuar nga presidenti Ivanov, i cili nuk po e firmos atë, ndonë se ligji u miratua në kuvend më 11 janar të vitit 2018. Nëse ligji për Shqipën do ishte nënshkruar, tani më do duhej të zbatohet, pasi kjo institucionët të jepën 6 muaj kohë për të adaptuar ligjin e ri. Jo vetëm institucionët që nuk e kanë respektuar zbatimin e Shqipës, por në fakt asë që është shpallur në gazetën zyrtare, pasi 12 muaj më parë u votua në kuvend. Kryetari kuvendit Talat Xhaferi më herët kishte deklaruar se ligji për gjuhët do të publikohet në gazetën zyrtare bashkë me marrveshjen e Prespës. Bashkarishti ku thanë që me koqë bashkarisht do të shkojnë të dy ligjet në gazetë zyrtare. Vendimi për ndryshimet kushtetuese në përputhje me marrveshjen e Prespës u publikua në gazetën zyrtare, por jo edhe ligji për gjuhët. Burime për televizionin 21 thonë se ligji për gjuhët këtë javë do të publikohet në gazetën zyrtare, por deri në këto momente heshti nga ana e kryetarit të kuvendit Talat Xhaferi. Ai sot nuk deshi të prononcohet në lidhje me këtë çështje. Për mos dekretim të ligjit dhe pas votimit të dytë, Prokuroria Publike Themelore ka hapur procedurë kundër presidentit Gjorge Ivanov, i cili do të hetohet për shkelje të kushtetutës.